Në kushtet e keqësimit të klimës, shqiptarët i largohen besës. Nga Leonard Vejzi. Ku është shqiptari në kushtet e reja të keqësimit të klimës së përgjithshme në botë? Apo njësohet ai me të keqen apo është vonë përballë saj? Vite më parë, shkrimtari Ismail Kadareu mundua të jap një përgjigje në faqet e fundit të romanit Kush e solli Dorontinën. Edhe pse romani në tërsinë e tij si zhanër agjini ka të bëjë me një fiction, ai është i mbështetur fort mbi një legjendë thellësisht shqiptare, e cila ka qarkulluar dhe me modele të përafërta në treva të ndryshme të Ballkanit. Pavarësisht se ngjarjet e romanit janë vendosur në një kohë të largët e në një tjetër kontekst, edhe atëherë flitej për një përkeqësim të klimës së përgjithshme, apo siç thot autori, një kohë provash, krimesh e pabesisht të lemerishme, sepse klima e përgjithshme e rajonit e kontinentit, por edhe e vetë botës, jo vetëm rrezikohet her pas here në mënyrë ciklike, por ka raste kur brenda një kohe të shkurtër përkeqësohet më shumë se një herë, pa i lënë të ketë frymarrjen e duhur. Kadare shkruan se pikërisht kapiteni Stres, shefi i komisariatit policisë së Kontes, i cili i kishte ndërmarrë hetimin mbi udhëtimin e çuditshëm të Dorontinës së gjallë, motër e 7 vëllezërve me një kalorës të vdekur, apo me një kalorës fantasmë, e që nuk ekzistonte, për cilin pretendohej se ishte vëlla i saj që i kishte dhënë fjalën se do ta sillte me patjetër nga kështjella e largët e bashkëshortit, ku ishte martuar në shtëpinë vllazërore, doli pikërisht në këtë përfundim që e bëri publik në prani të Paris dhe klerikëve. Çdo popull përballë rrezikut mprek mjetet mbrojtëse dhe kryesoria krijon mjetet e reja. Duhet të jesh dritshkurtër që të mos kuptosh se arbri ndodhet përpara dramave të mëdha. Herët e vonë, ato do të mbrijnë në kufit e tij, e mos kanë mbërritur. Atëherë del pyetja: në këto kushte të reja të keqësimit të klimës së përgjithshme në botë, në këtë kohë provash, krimesh e pabesisht të lemerishme, çfarë fytyrë do të ketë njeriu i arbrit? Do të njësohet ai me të keqen apo do t'i vihet përballë saj? Me një fjalë, do të shfityrohet për t'u përshtatur maskave të kohës, në mënyrë që të siguroj mbijetesën e vet, apo do të ruaj fytyrën e pandryshueshme duke rrezikuar të tërheqë mbi vete zemrimin e kohës? Për arprin, po afrohet çasti i provës, i zgjedhjes midis dy fytyrave. Dhe në qoftë se populli i arbrit ka filluar të përpunojë në thellësitë e tij struktura të tilla sublime, siç është besa, kjo tregon se arbri është duke e bërë zgjedhjen e vet. Këto mesazh u ngrit për t'ia sjellë arbrit dhe gjithë botës nga fundi i gropës kuqeshtrir, Konstantini. Por ky mesazh nuk është i lehtë për të pranuar. Ai do të kërkojë flijime të rënda bres pas bresi. Më i rëndë se kryqi i Krishtit do të jetë ai. Kadare e dha një ide. Një ide që sipas të shkruarit të tij fiksional, ka pasur të bëjë me institucionalizimin e besës, pikërisht në periudhën para se ushtrit osmane të Azis të vogël të hidheshin mbi Ballkan për të bërë të pamundurën më pas që ndryshonin shtyllën kurrizore të një populli. Dhe ndoshta ja arritën në një përqindje të madhe ta deformonin atë. Por qartësisht, nuk e ndryshuan dot tërësisht. Sepse shqiptarët e sotëm, edhe pse me tipare të njëjta, janë ndryshe nga arbrit e 600, 700 apo 800 viteve më parë. Sot, shqiptarët ndodhen sërish përballë kushteve të reja të keqësimit të klimës së përgjithshme në botë. Çfarë po institucionalizojnë ata këtë herë? Sepse deri tani ajo që është e tukshme më shumë se sa besa, që do ta mbante të bashkuar kombin, është largimi, ikja nga kjo tokë, shpopullimi i saj. Dhe largimi nëpër vende të tjera nuk e mban më të bashkuar njësinë arbrore. Ata nisin ta humbin traditën. Do ta humbim pa nga pak në hapësirë dhe në kohë. Dhe 600, 700 apo 800 vite më pas, vështirë të jenë më shqiptar, po ashtu siç arritën të mbeteshin arbreshët e Kalabrisë. Çfarë po bën ai në këto kushte në mënyrë që të sigurojë mbijetesën e vet? Po njësohet me të keqen, apo është vënë përballë saj? Sepse koha po tregon se më shumë se njësimi me të keqen, apo përballja me të, është mënjanimi prej saj. Mirpo Konstantini, që u ngrit prej fundit të gropës për t'i dhënë botës mesazhin për fytyrën e re të arbrit, e kreu misionin. Dhe nuk mund të ketë një ngritje të dytë të tij. Dhe s'ka më rëndësi u ngrit apo s'ungrit i vdekur nga varri, për ta kryer vet atë që duhet të kryente. S'ka rëndësi cili që e kalor si dhe çkal shaloi ai atë natë errët kurunis. Çkrah mbanin frerin, çkëmb shkelin lyzengjit dhe mbi flokët e kujt binte pluhuri i udhës. Sepse kjo ka të bëjë me të kaluarën tashmë. Ndërkohë na duhet një Konstantin i ri për të dhënë mesazhe të reja. Po ku është ai? Shqiptarët duken se kanë rënë në apati. U mungon frymëzimi për ngritje kauzash dhe mbrojtje të tyre. Mund t'ja hedhim fajet perandorisë osmane dhe trysnisë së saj 500 vjeçare, por mund të fajsojmë dhe regjimin komunist që në emër të njeriu të ri vazhdoi procesin për të krijuar një hibrid pa identitet. Dhe tani më, shqiptarët gjenden në një tjetër udhkryq. Megjithatë, sot nuk është e dukshme që shqiptarët të jenë ball për ball me të keqen, ta mbajnë të mbërthyer atë që të mos ketë mundësi të bëj hapa para. Shqiptarët thjesht po largohen pa e vrarë shumë mendjen se e keqja do mbuloj atë që ka lënë pas.